Ndotja e rritë mbrëm në Tetov kishte kaluar çdo kufi. Tymi kishte mbuluar qytetin e Tetovës dhe zonat përreth, ajsa në pak metra nuk mund të dalloje këmbësorët. Në bazë të reagimeve në përrjetet sociale, Tymi ndjehej brenda shtëpive të tyre, ndjehej erërënd, ma dje me gjasa kishte ankesa edhe për i rritim të fytit. Pati dhe thirje për ndalesën e fëmijëve nga shkolla. Organizatat civile, Eko Guerilla dhe Nëna dhe Fëmia, thonë se reagimet janë të shumta në përrjetet sociale, por jo edhe paraqitja e tyre fizike në protesta kundër helmimit nga thërmijat kancerogjene. Ajo që duhet kuptohet tash në këtë moment është që nuk mjaftojnë rrjetet sociale. Prandaj me një të klikuar në Facebook se do jeni pjesëmarrës në protest nuk zgjidhet problemi. Askush nuk i numëron pjesëmarrësit virtual të protestës në Facebook apo në rrjete ndryshme sociale, por ajo që shohin autoritetet tona janë njerëzit në rrugë, domethënë edhe reagimi i tyre në rrugë. Deri në tani përkraja e qytetarëve nuk them që ka munguar, mirë po, kur është dalë në teren, prezenca e tyre nuk ka qenë aq masive sa që është i rëndësishëm problemi i ndotjes. Nga iniciativa Nëna dhe Fëmia apelojnë tek të gjitha nënat, tek të gjithë qytetarët, që masave të ndërmara për mbrojtjen e shëndetit dhe kërkesat për të drejtat që njeriu t'i garantohen me kushtetut dhe konventa ndërkombëtare, të mos u jepen ngjyra partijake, nacionale apo fetare, por t'u jepen ngjyra njerëzore. Prandaj apeloj të gjithë, mos jepni asnjë farlloj ngjyre kësaj iniciative ne që kemi marrë. Është momenti të bëhemi bashkë. Eko Guerilla dhe Nisma Nëna dhe Fëmia kërcënojnë me protesta të reja nëse problemi nuk zgjidhet së shpejti. Organizatat po ashtu paralajmërojnë bllokimin e rrugëve dhe bojkotimin e mësimit.